Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse vuani nga kjo së të mundje, e keni të ndaluar të hani hudhër, hudhra ka një larmi e efekte shëndetësore për trupin e njëriut, përveç promovimit të tretjes dhe të sterilizimit, Hudra ka edhe efektet të forta në regullimin e lipideve të gjakut, ullin e kolesterolit, antikoagulimit, frenjimin e qelizave të tumorit, ullin e sheqerit në gjak, mbrojtin e mëlqis dhe forcimin e imunitetit e të tjerë. Edhe pse hudra është të shqyës të edhe shëndechme për trupin e njëriut, ajo nuk është përstachme për të gjithë. Në përgjësti eksistojnë disa grupe njërstisht që nuk duhet të hanë hudhër. Pacient me së mundje të mëlqist, shumë njërës kishen zakon të hanin hudhër për të parendaluar hepatitin. Si do qoftë një mënyrë e tilë është e rëzakonisht e dëmshme për pacientët me hepatit. Kjo përshkak se hudhra nuk ka asë një efekt në virusin e hepatitit dhe për kundrezi, Disa komponent në hudhër madje mund të stimulojnë stomakun dhe zorët, të pengojnë sekretimin e lëngut të tretës në traktin e zorëve, duke rritur kështu simptomat e pacientëve me hepatit, si për shëmbull të vila. Për më tepër, për bërstit të pacëndrueshëm në hudhër do të zvogëlojnë qelizat e kuqet të gjaku dhe të hemoglobinës në gjak, dhe mundet të qojnë në anemi, e cila nuk është e favorshme për trajtimin e hepatitit. Grupi i dytë janë pacient me diare, nëse njërzit vuen nga enteriti jo bakterial ose diare, ata nuk duhet të hanë hudhër, nëse ata nuk i kushtojnë vëmëndi këti njoftimi dhe do të vazhdojnë të hanë hudhër, aroma pikante hudhërës do të stimulojë zorët dhe më pas do të qoj në hiperemi të mukozës së zorëve. Do të përkeqësoj e demën duke e bërë kështu së mundjen edhe më të rëndë. Pacient me së mundjet të syrit, njërzit të cilët vuajnë nga glaukoma, katarakti, konjuktivi, dhe së mundit të tjera të syve duhet të hanë më pak hudhër në dietat e tyre të përdiqme. Gjithashtu, mjekësia kineze beston se konsumim jafa gjatë, i stasive të më dha të hudrës dëmton mëlqin dhe sytë, për ndryshë me kalimin e kohës, ajo do të qoj në shumë simptoma serioze si që janë shikimi i dobë, tringëlimi në veshë, humbja e kujtesës e të tjerë, përveç se duhet të hanë më pak hudrë, ata gjithashtu duhet të hanë, më shumë ushqime të pasura me vitamin A, vitamin B1 dhe riboflavin, si që janë mëlqia e kafshëve, vezët, qomshti, karota, domatja e të tjerë. Pacientët me së mundjet të tjera të rënda, në përgjistit të hani hudhër, speca dhe ushqime të tjera pikante, është e dobishme për njërzit e shëndetëshëm për të ruajtur shëndetin afa gjatë, ndërsa për pacientët që janë të sëmurë rëndë dhe janë në kujdesin mjekësarë, në grënja e hudrës do të stil të efektet të konstiderueshme në trupin e tyre. Komponente që përmbajnë në hudrë jo vetëm që do të ndikojnë në efektin e ilacit, por gjithashtu mund të kenë një reagim zdinë gjirë me i lachin dhe pastaj të përkeqësojnë së mundjen. Gratë shtatë dhe ato lohona Nëse hudra konsumohet në sasi normale, ajo konsiderohet e sigurt gjatë shtatë zanis, me gjitha të nëse përdoret, për kura mjekësore dhe në sasi të më dha, hudra nuk rekomandohet asë për gratë shtatë dhe asë për ato lëhonë njërësi që vuajnë nga tensioni ullët i gjakut. Hudra e ullë tensionin, si pas të dhënave, ullëja e tensionit të shta që ndjeshme sa që mund të përkesoj shëndetin e njërësve që vuajnë nga këj problem. Për vite me radhë, hudra përdore si një mjetë terapeutik për shumë së mundje dhe së fundmi, janë zbuluar edhe vetit e saj mbrojtëse, ndaj së mundjeve të zemrës, tumoreve si dhe efekteve antibakteriale të fuqishme, por duhet të bë një kujdes me konsumin e tyre pas një mundet të shkaktoj disa probleme në organizmin ton. Mund të shkaktoj vilje dhe urth, si pas studimeve të, të ndryshme konsumimi i hudrës në stasi të tepërt mund të qoj në të vila, madje dhe urth të stomakut, Dhimbje koke Hudra nëse meret në formën e saj të papërpunuar mundet të ndikoj dhe të shkaktoj dhimbje koke. Kjo pas të stimulon nervin trigeminal i cili liron neuropeptide që shkaktojnë dhimbje koke. Skushet të lukurës Ushqimi i hudrave mund të qoj në atësarim të lukurës dhe skushet. Era e keqe Mungesa e higjienës personale mund të mos jetë vetëm shkaku i shumë erërave të gojës, edhe konsumimi i hudrave ndikon pasi në të ekzistojnë kimikate të ndryshme të cilat kontribojnë tek frymëmarrja e keqe. Çfarë ndodh në organizëm nëse hani shumë hudra? Hudra është një antibiotik natyral më i fuqishëm që ka dhuruar nëna në natyrë. Përdorimet të sa janë të panumërta, madje gjatë luftës të dytë botërore, ushtarët të rusë, shëronin plagët me hudhër si pasoj e mungesës së penicilinës. Hudhra është e mirë kundër infekcioneve, por edhe për ulljen e tensionit të gjakut apo kolesterolit si do qosti në gjdo rast tjetër në bot edhe përdorimi hudrës shkakton maturi dhe ekwilibra. Të primi konsumit të hudrës mund të shkaktoj efekte të dëmshme në organizëm të cilat do t'i mësoni në vazhdimësti. Rezik gjak derdje Hudra pengon shfaqen e trompozës dhe kjo është një lajmi mirë për njërësi që vuajnë nga së mundjet e zemrës. Me gjitha të nëse ju merë një hudhër, ndërko që mberë një lache për holimin e gjakut, kjo mund të rrisë gjasa të një gjak të fort. Nga ana tjetër ekspert të thonë se nëse duhet të kryeni një ndërhyrje kirurgikale, nuk duhet të konsumoni hudhër për të pak të një javë para shtrimit në spital. Probleme në stomak, nëse konsumoni sasi të më të hudhërës, do të vuani nga të përzirat, fryërjet, gazdra dhe probleme me tretjen. Nëse keni një stomak të brisht, kujdesdo që hudrën ta shëqëroni gjithë një me ushqimet të tjera. Efektet të tjera ansore të hudrës Për post të tjera dhe, hudrat do të shkaktoj, erë të keqet të gojës dhe të trupituaj. Hudra nga ana tjetër, nëzitë lodhjen, marra mëndjen, dhimbjen e kokës, ullin e shëqernave në gjak dhe munges o reksi. Sasia e këshiluar e hudrës për konsumin ditor do të jetë si në vazhdim. Ekspertës sugërojnë se sasia e lejuar ditor e hudrës varet nga forma e produktit, për shemblë nëse ju pëlqenë. Hudra e freskët nuk duhet të konsumoni më shumë se 5 gram. Nëse preferoni ekstraktin e saj, duhet të merni një sasti pre 600 dheri në 1200 mg në ditë dhe jo më tepër. Gjithashtu duhet të dini dhe të keni parasysh se hudra stil mjaftë të mira dhe përfitimet të jarë konshme për shëndetin tuaj. Mirë po, në disa raste hudra mund të shkaktoj dhe këto efekte ansore. Prandaj, ndaj, para së gjithash, ne gjithmon ju këshilojmë që të konsultojnë më parë me mjekun tuaj para së të provoni këto receta të mjekësis alternative. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë, gjdo dit kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.